Nga koti i pesë i banesës së tyre po zbresi në këmbë. Ashensori në objektin ku jetojnë edhe këtë hënë është jo funksional. Madje kjo kabin ishte dhe arsyeja që tre persona kam pranuar tretman mjekësor një natë më parë. Ashensori në të cilin qëndronin 9 persona, ra nga koti i dytë në podrom. Detaje për gjendjen e tyre shëndetësore nuk dhanë nga Qendra Klinike Universitare e Kosovës. E britmat që dëgjoj trishtuan Valon Dobrunën, i cili ishte personi i parë që u doli në ndim të lënduarve. Po ishin qendrë, kishin qenë traumatizumë, përvez që ishte edhe një grua shtatë zonë, në më dhënë ishte traumatizume, po fatmirësisht me kokën ardhë organet përgjithse, policia, mzerfeksit edhe ambulanta, kanë intervenuar. Problemet ma ashensor kanë bërë që frika për të shfrytzuar atë nga familje që jetojnë në këtë ndërtesë të lagjës së mëshirë në krye qytet të vazhdoj. Ka qenë 10 cm ma poshtë se zakonisht që është në baza, ka qenë pak e dratë, kabina, nuk ka qenë e centrume si duhet. Lifti, neve për na duhet, kja është mase. Unë e kam nërën në smundje të alzhemirit, e kam karosi validore. Nërën s'po mujtë që 2 mujtë ditë asë mi qitë poshtë, asë mi qufar kontrole mjësore. Shqetësimet shtohen me qenë se kjo nuk është hera parë që banorët po përbalen me problemet të tila. Ka kohë që këto senzorët nuk kam bo. Do më thonë nuk konë lifti, e kam ditë që është i prështë. Arsyeja nuk dihet, ndërka që nga kompania përgjegjëse e ashensorëve Hymeri Elevators, thanë se cilat janë dyshimet e para. Nuk e besoj që është për shkak të mbingarkesës, mendoj që është problem elektronik. Trupa inspektuese duhet të dalë me një konkluzion. Me hetimin e rrethanave të këtij rasti, po merret edhe policia e Kosovës.